Përshëndetje shqipe, mirë se me një video të re në kanalin tim. Këtu jeni me vllajin tim edhe me mua. Edhe sot do të lozim Tower, kështu që je do më thënë, kush e bën i pari këtë? Unë jam i pari për momentin. Vllai im ka ik diku brenda, nuk është duke folur. Këtu, nëse do një video me vllajin, më komentoni. Ha, ra vllai. GG, unë Riki, po. Mo, sërash dhe unë. Se rash dhe unë. Ai duke qeshur andi ku është. Se rash dhe unë. Edhe si që po thosha, o zoni ma. Edhe si që po thosha, më çuna, prit se ndisim këtë. Tips, jump before. O, ku qenë nga jo vlla? Duhet t'ja kaloj, jo vlla, se e kemi lënë. Kush fiton, do marrë sufllaqe. Po, jo, re, o çuna, se fitoja, jo, çuna. S'ka shans ai ta fitoj, amigo. Ku është? O, ku qenë nga ai, që nga të treta? Mos, o çuna, mos. Mos, o, pare. Se po bën dhe çik lag, o çuna. Ma bëni halal, se di pse. Mbase kam edhe delta edhe vllai është në server. Mos. Vllai im ku është herë? Ku është ajo shoku? E humba. A mos ka rënë poshtë? Ha, pas ka rënë. Qa nubi. Këtu mbase ka rënë ai. Sa i këto si bën dot. No. O, sa ka o çuna, nuk e marrëm të tërë, vetëm të gjysma. Unë vdiqa rash në tokë, se di o burrë, më kapi të walli i fundit fare. Bro. Bro, çuna, bro, çuna, çuna, çuna. Do t'ja kalojmë, ku është ai herë? Ku është ai, ku është? O, pa i ka kalur ai ja, uallës. Oh, no. Po na e kalon, o çuna, vajti në fund ai për pa. Inshallah të bjeri tashi. Ku është ai? Ui, ram duket. Gëzoni çuna se do bjeri. Ra! Ra, po që gallate. Mos. Ropta i është akoma ti, ue, mos qesh me tjetrin. Mos qesh me tjetrin se bje vetë. Shife ku ka qenë ai? Ku është ai? Doli nga loja. Zoti madh. Unë duke lozur, ai del nga loja. No. Bro. Tashi e pash, nuk ka gjë, ne do të vazhdojmë lojën, sepse kjo që nga lojë bukur. Që nga lojë bukur kjo prandaj. Edhe kështu do më thënë. Nuk, nëse ju pëlqen loja, bëni like, subscribe. O çuna tani, do ndaloj pak videon, do e bëj pak skip këtë pjesë, edhe do rikthehem me vllajin tim prap. Çuna u rikthy me vllajin tim, ja ku është ai atje, sepse ishte diku ai edhe prandaj kishte dalë se nuk ishte shumë internet. Ja ku është ai atje poshtë, unë jam këtu te wallat, edhe rash te walli fundit çfarë unë. Tani mbase mund të bite, ok, nuk rash këtu, ok, GG bro. Kështu që vllai u rikthye prapë në lojë, nuk e di pse doli, nuk ishte, s'kishte më duket internet ose nuk ka dalë, nuk e di, ka dalë na qefi mbase. Si qa talenti o shoku im, o, sa e vështirë kjo. Kush doli? Sh, mos bëj shumë. Mos ja fut kot. Prit se do vdesim kot, o burr, mos bëj. Mos bëj, mos. T'ja fusim kot më kot të çuna se nuk ka mos. O çuna mos, o çuna se hëngre pilafin. Këtu, prit, o çuna, mos, mos, mos. Okej, nuk ram djerë në fund, o çuna. Ram djerë këtu, ku është vllai im? Jam të napur. Uhu, ku që nga unë se shoh fare jerë. Jare jam mbrapa. Mbrapa meje? Shkoj. Ku? By the way, nuk e shoh. A, ja, e pash ku është. Është atje të sipër. U hodh. Me atë gjën. Se bërë. Se bërë? Jo. Se rrenë, burr. Unë rash te ajo gjëja që ngjitesh të sipër. Nuk e di. O, Por te ajo gjëja që ngjitesh të sipër, hip të sipër te ndonjë pemë kë ke afër. Se unë ashtu e bëra. E unë ashtu e bëra ku s'ka gjë. Okej, mos Unë fol. nuk rash gjë. Ti mos fol, o bro. Kush do leje të flasësh? Unë thash vetëm përshëndetje, thuj edhe kaq. Okej, stop tash. O, sa jet pak. Sa pak jet kam, më çuna. Ja, nëse ju pëlqen loja, bëni like, subscribe, shtypeni zilën. Edhe kaq çuna. Ç'a t'ju them më? Ku është vllai im? Jam prapa të ku isha. Është prapa atje ku ishte. Unë jam akoma shumë të sipër, o çuna ka akoma parkur për të bërë. Por ju e dini, unë ju a thash edhe në video që nuk do e bëjmë tarin. Prit se këtu duhet kemi kujdes, ja dhe vllai im atje poshtë. Këtu duhet kemi kujdes se çik jetë kemi. Shumë super. Futemi këtu. Okej, shumë e vështirë kjo, bro. Ku je ti? Oh my gosh, e kalova! Wow, bro! Si e kam kaluar, çuna. Bro, mos hajde këtej të sipër se janë shumë super të vështira. S'ke shans ti bësh. Shiku jam unë, o bro. Jam të fund planetit, s'më shef dot, Samuel. Mos prit. Kujdes këtu, se këto që nga kupa të vegjël. O, bo, Samuel, ku, o, shiku je ti. Shiku jam unë, o çun. Shi. Unë pashtë. Kujdes se ka shumë të vështira. Te kjo me rreth nuk besoj se do i bësh ti. Maksimumi i djertë ajo me xhan do shkosh, se të ajo me rreth është shumë e vështirë. Asnjë gjë nuk është e vështirë për mua. Po, e dim. Prandaj vi 100 e parti. Tani unë mezi po të shoh ty. Okej, çuna prit. Qa tha ai, sepse ai thoshte që nuk është. Ah, S'ka gjë, rash ka ty. ai Çfarë re se është ai, bro. O, bo, qa është kjo? Okej. Ku jam unë, o shoku, s'ke shans të vish ti këtu të sipër. Prandaj dola, unë, s'mu bëj. O çun! Mos bësh zhurmë, më burr. Bro, është i në fund. Vërtet? Po, S'ka gjë. Oh! si re. GG bro. GG. I'm fine. I'm kill. I'm dead. I'm dead. Okej, nuk rash deri në fund, rash te këto zarat e vegjël që ishte të Prandaj të Mos dilo burr. Mirë, hajde se e fillojmë të dy prap na e para. Hajde se dhe unë rash. By the way, ja ku jam. O, sa lart isha te ato kubat aty të sipër. unë aty isha. Po pse ti u nisë me hile? Si unë isha? Ti u nisë para meje. I'm not cheating, brother. Okej. Bro, ti u nisë para meje, kështu që normal. Ato rreth i bëj dot. Puf, edhe unë ashtu. Mos o çuna, mo. Është shumë e vështirë për mua. Isha dira atje të sipër, çfarë të tash s'po do kaloj dot këto nivelet e para, bro, më gjinoja sa nuk. Bro, prit, mund të ketë ndonjë gjë tjetër? Opa! Qa bëra, re? A ç'a bën? Se di o shok. Qa bëj o shoku im? Ta kalova. O çun! Kisha tre fuqi, nuk e di. Kisha tre fuqi, mund t'i përdora, mund t'i kesh shumë të sipër edhe i përdora. Tani kam vetëm një. Çuna Unë e përdora atë. i përdore të treja ti? Jo. Mos i përdor kot më kot, kur ti je sipër edhe kur të kesh ndonjë nivel të vështirë përdori. Unë i përdor, Përdora vetëm dy. Vetëm dy kam. unë si budalla i përdor atë. Të dyja. Se unë se dija qa ishin njërë, po. Sa pak jetë, çuna, do të bëjmë kujdes tash. Unë jam ti lart, diku te aty te topet. Çuna, do të bëjmë kujdes, se është shumë e vështirë. Jam tu te wall jumps. Mos sha në video. Bro, po mos sha, vlla. Po jam të bo video, unë e kupton që fansat kur e shofin dramatizohen se shanti. S'kam faj atë të shkretët, o zoti madh, arrita prapë të kjo gjëja. Okej, më dha boost, okej, arrita prapë. Okej, këtë se bëja dot. Çfarë, o pare. Mos, o çuna, mos, o burr, mos. No, bro, no. Okej, no. Bro, where? Fuck, bro, nuk e arrita dot. Ishte shumë e vështirë. Ku je ti? Jam të të topit. Okej. Se ku je ti? Unë jam poshtë fare. Çuna, nëse doni të lozni, nëse doni, të më shikoni duke lojtur Steal a Brainrot vetëm ose me vllajin, sepse ose vetëm ose me vllajin, kush do të më shikoj mua të los Steal a Brainrot me vllajin ose vetëm, e kam thënë 3 herë deri tani, bëni like edhe subscribe, çuna, sepse në videot në vazhdim do lozim shumë gjëra që doni ju, që do vllai e që dua unë. Unë tani këtë video po e bëj në darke edhe do e postoj. Marova. Marove? Mhm. Po i ko burr çfarë marove, mirë i kanë na mikrofon. Edhe kështu çuna. Mirë i. E? Do dalësh? Okej, dil. Mirë, dil o burr, kush mirë. Edhe vllai im doli nga loja, unë do e bëj vetëm edhe i çik. Edhe pastaj do i laj si video, se nuk kam nerva. Nëse e arri, nëse nuk e arri, GG pastaj. Bro, I'm fine, I'm not playing. Ok, harxhova të tëra, unë këtu s'kam, e. Fuck you all guys. Bro, stop it. Don't sharje. No. Çuna, bëjnë edhe një like atyre videove që kam hedh. Atyre me, ato me majmun, edhe me atë me pistoleta. FC clip. Bëni na i like, bro. Kam vetëm 2 like-at e të dyja videot. Kush mi ka bërë like? Faleminderit fanca që mi bëni like videot e mia. Faleminderit shumë fanca. O, zotni, no way, man. Qa po ndodh, o, bro? Okej, arrita mu këtu. Thanks, bro. Don't worry. Okej, shumë bukur, çuna. Edhe unë hodha direkt këtu. Edhe kështu që o çuna, e. Edhe unë po flisja, domethënë, edhe kështu o çuna, a kuptoni çuna. Që, o, mos çuna. Okej, edhe këtë provim do bëj, edhe pastaj po rash do e mbyll videon, se do e bëj edit videon, se do shumë për të bërë edit videon. Mezi po i bëj edit. Video me majmun nuk është bërë shumë edit, po ajo me FC clip është bërë. Se ajo video me majmun është sikur shef ndonjë app drejt, ndërsa ajo FC clip e kam bërë pak më super, e kam bërë edhe me 1000 ca më duket, apo me 700. E 22, nuk e di bro. Edhe, okej, po vazhdon, kemi mirë në djerë tani. Kur na e do, na e do, kush na e do, s'na e do. Edhe kështu që çuna. Edhe ja çuna, kjo është loja. Mos çuna, vdisham. Okej, çuna. Tani t'ju tregojmë edhe onerat e kësaj loje, kush e ka fitur lojën. Oh, sa Robuxa kam fut. Edhe këta janë ato onerat, ose ata që kanë fut Robuxa për lojën. Ndërsa këto janë onerat. Kodi The Frog, C owner, owner. Do me thënë këto janë ownerat, këto janë ata që kanë hedhë më shumë Robuxa. Ok, dolën, nuk e di pse dolën, po ikën aty. Edhe unë dua ta mbyll me kaq këtë video. Shpresoj të ketë pëlqyer, bëni një like, subscribe, shtypni një zilën edhe koment. Edhe ju uroj një ditë sa më të mirë. Bye bye. Goodbye.